Atë, atje dalin dhe ata për të thënë atyre që mblidhen, përveç atyre që keni aty në agendë ju, ka dhe zëra që kanë këto çështje dhe duhet të dëgjoni. Ndaj dhe të bëjmë ç'të mundemi, çfarë kemi në dorë, nesër sa më shumë janë përgatitur parulla, banderola, anglisht në tërësi kësaj herë se i kemi miqt aty, paraqitet në to do i shifni vetë ju, fantastike janë, paraqitet e dirama ashtu si ç'është, në të gjitha format. Ka prej tyre që flasin sa një fjalim, ndaj dhe të vinit të rritë e tjertë t'i marim me flamuj komtar, me flamuj europian, me flamuj amerikan, me flamuj të partisë demokratike, të mbushim bulevardin dhe të bëjmë që zëri ynë të ndëgjohet në rajon, në Europë dhe në barë botën. Faleminderit shumë.